Kreu I kuvendit ka zhvilluar takimin e radhës gjatë vizitës zyrtare në Francë. Kryeparlamentari Meta është pritur në Paris nga presidenti I Asamblesë Kombëtare të Francës, Claude Bertolone, me të cilin biseduan mbi forcimin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Francës, ecurisë së integrimit evropian dhe zhvillimeve në rajon. Zoti Bertolone theksoi se Franca I ndjek me vëmendje zhvillimet e fundit politike në Shqipëri, duke theksuar se vizioni I Francës është për një bashkim evropian me Ballkanin perëndimor të integruar plotësisht. Në këtë kuadër, Zoti Bertolone theksoi se vullneti I forcave politike për bashkëpunim konstruktiv dhe vendosmëria e qeverisë për avancimin e reformave janë kyçe për integrimin evropian. Kryetari I Kuvendit Zoti Meta dhe presidenti I Asamblesë Kombëtare Bertolone diskutuan gjithashtu mbi zhvillimet në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke evidentuar rolin konstruktiv dhe pozitiv të Shqipërisë ndaj fqinjve të saj dhe shqiptarëve që jetojnë në këto vende, duke theksuar se perspektiva e qartë e integrimit evropian e forcon stabilitetin dhe zhvillimin ekonomik të gjitha vendeve të rajonit.